Miq të Odës, shikues të televizionit Syri Blu, mirë mbrëma, ku do që jeni dhe po na ndiqni. Jemi përsëri së bashku, si çdo të njëjtë, këtu në studion e bukur të televizionit Syri Blu, prej nga me mysafirët që kemi, ju përcjellim biseda tona për tema të ndryshme të cilat i zgjedhim këtu në Mërgim. Ju e dini se tema qëndrore e emisionit tonë është mërgimin dhe mërgimtari. Pra flasim për mërgimin me të gjitha vështërsit, problemet që ka, për mërgimtarin gjithashtu i cili kalon në për këto probleme, në për këto vështërsi, por flasim edhe për sukseset, rezultatet, qofshin ato individuale, por qofshin edhe grupore, apo të mërgimtarve tanë të organizuar në për format të ndryshme të organizuar. Edhe kësa jave, kemi zgjedhur një temë që mendojmë se është interesante. Kemi ftuar në studio dy të ri, dy talent, apo t'i quajmë edhe multitalent, me të cilët do të flasim për shkollimin e tyre, do të flasim për aktivitetet e tyre, ose pasionet e tyre. Me ne në studio janë dy të ri, nuk do t'i them fëmi, sepse janë mjaftëritun, Arbnori dhe Rezart Kuqi. Mirëmbrëma Arbnor. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Rezart. Mirëmbrëma. Mirë se keni ardhë në odën e mërgimit. Mirë se gjitha. Në odën e burrave. Kjo është oda e burrave, apo jo? Po. Mirë, faleminderit. Shpresoj si po ndjeheni mirë sa për fillim. Po, po. Para se ta vazhdojmë bisedën me që të mi me Rezartin dhe Arbnorin, unë ju kisha lutë që ta ndjekim mesajin e sponsorit ton dhe kthehemi pastaj bisedës. Pra një minut marketing dhe kthehemi bisedës. Kërkoni montues me përvoj dhe me çmim të voleshëm, i duhet roletëve tuaja një riparim i domosdoshëm, dëshironi të elektrifikoni mbrojtjen nga dielli sipas teknologjisë më të fundit, atëherë jeni në vendin e duhur. ASA Store & GmbH bën montimin, riparimin, instalimin elektrik, si dhe shitjen për dyert dhe dritaret e juaja. Punë profesionale me ekip profesional. ASA Store & GmbH me pronar Agim Mustafën. Pas pauzës së shkurtër që e pam shikues të nderuar, pas mesazhit të sponsorit ton, i kthehemi Odës, i kthehemi mysafirëve tan, për të cilët edhe janë këtu dhe temës për të cilën do të bisedojmë. Ju thash një herë mirëmbrëma, Arbnor dhe Rezart, unë do t'i lexoj pak dhëna se kush janë, do t'i prezentoj mysafirët e mi. I kam vjedhë do të dhana kështu nga interneti, nga... dhe do t'i them. Arnori është i lindur në vitin 2003, 26 qershor. Momentalisht është në shkollimin e mesëm, apo zanat, si thuhet. Në zanat... Zanat programer të informatikës. Informatikës. Ndërsa Rezarti është i lindur në vitin 2007, me... 14 prill, apo, është në klasën e 6, shkollimit fillor. Arbnori në vitin e parë, thash zanat dhe flet 4 gjum, shqip, gjermanisht, anglisht dhe frangisht. Hapat e parë në muzike ka marrë nga prinderit dhe në shoqëri kulturo-artistike, të dy t'i bin veglave muzikore, qiftelis, sharkis, rintit, violines, sintit dhe pianos, që të dy luajnë futbol, i vijojnë mësimet e shkollës Skëndimit, janë antar të simfonisë shkollës
në vendin ku jetojnë, që përbajnë 6 komuna. Ka dhe shumë tjera, po nuk do t'i lezoj tjerat. Arbnori dhe Rezarti kanë marrë pjesë në shumë koncerte, në shumë festivale, qoftë në Kosovë, qoftë edhe këtu në Zvicër. Më mjaftojnë këto. Për ma shumë tjera tash do të bisedojmë shtu si burrat në hodë. Arnër, edhe pak kohë kam betën, ose sa po ke filluar, profesionin tëndë si në informatikë, zanatin. Qëfar është kjo profesion? Informatika, në temën e informatikës mirët me kompjutera. Dhe unë e bëj drejtimin e programerit. Programeri shkruan programe, si për shembull YouTube-n ose një program për tabletat ose telefonat. Aha. Do të thonë që tani e ke zgjedhën programer. Po. Po informatika i ka dy lloj punës. E ka teknikën e kompjuterit ose programe. Hardware dhe software, i thoi ndryshe. Po, ajo punë e sistemit, ma shumë. Po. Mu më tërheki ma shumë me programirit, se është një gjatë që duhet me menue ma shumë, mu koncentrua dhe kësi loj detyrave me pëlqenë mu ma shumë. Shku që e këmë zgjellë që... Në fund, kur e krynë, e ki titullin programer, apo? Po. Po, qka donë me bonë, ma bonë? Nuk do të ndalesh, sigurisht nuk do të ndalesh. Po, ma zanatit, për mu ka prioritet matë malë shkolla. Dhe do të ashoj masanej me hobit të mi. Do të ashfitezoj fatin, jam me futbol ose me muzik. Por, mirë po, se pari do të provoj me futbol, se i kam shancët e mira, tuk se jam në ekipin Bundesligës Austriak në Alta. Do të bisedojmë anë te, po deshta nërë vetëm të puna, dhe me thonë ti mendojnë se nëse e krynë zanatin, e ki titullin programer, do të vazhdojsh ndoshta studime ose një shka. Po, gjithë se si. Rezarti në klasën e 6. Po. A ka vendos Rezarti se qëfar dhe të bëjë e këtë rritët i madhë, si arbjer, ose ma i madhë? Po, ëndrat e mija janë, për punë të është të për punë që ka folë dhomi jam, informatikën, ëndra jemë është më po arhitekt. Arhitekt? Po. Bravo. Po. Bravo. Pse arhitekt, për shka, shka të pëlqen të arhitektura? Të arhitektura më pëlqen mua mënyrat që pimarojnë shpijat edhe planat që do të mi bëhe, i vendosi që vetë ti që shë bëjsh planin edhe kështu edhe shka mos ti e bëjsh edhe që shpo pëlqen. Po nëse ashin e gjatë thot me ma bo një plan, qka duhet me të kalzuhune, ty që imi a bo të ashin e gjatë një plan të shpijës, qka duhesh me ditë? Unë të ashti zdi shka duhet me bati, po besoj që ti duhet me më kalzuhe, sa malë e kitoken, edhe për me maru shpijen, edhe qëfar form duhesh me maru shpijen. Bra, dhe me thonë sa të malë e shpijen, sa dhoma, sa metra katrorë dhe kështu. Mirë, bukur shumë. E thamë se i ke profesion informatikën, mirë po ajo për cilën jemi këtu mas shumë ti është hobi juve dyve, ose ndoshta nuk është hobi, po është pasion, thuhet, dhe bani me është muzika dhe sporti. Sigur të pytë që atasht cilën do t'jeshi detyru me elon njënën, cilën do t'a këshë elon, cilën do t'a këshë zjellë? Drejt me thonë, muzikën gjithmonë kam e marrë me vete, dhe sidomos nuk kam elon muzikën Shqipe anër, me futbol, se cilë e ka fatin e vetë, mund me do që e me najloj vrajsh keq, lëndohesh edhe sunë, sun mund është me lojtë futbolë ma, tanë një jetën. Shku që e kishë në lonë futbolën. Futbolën, do me thonë, në e kishë lonë për muzika. Po. Mirë.
Po, në cilën mendon se do je më i mirë? Kjo dëshira është dëshirë. Do me thonë, po që se jam i obligum, do t'a leja muzikën e futbolin. Po, cilën mendon se je më i mirë? Po, me muzikë, jam, në muzikë jam i tërheken, ndjej muzikën. Këtë. Në futbol është punë e ushtrimit, qaj që do në mu bo më i mirë, duhet me ushtrua shumë. Edhe njëjtë është... Pak duhet talent, pa, pak duhet... Po, talent, kej, këto dvim. Amo edhe njëjtë është edhe në muzikë. Amo në muzikë mu e pun vjen ma letë mu me hapat vogla me arritë dishka. Dishka, po. Po, e me futbol janë shancat ma të vogla dhe ma të fështira. Shtu që thamë menimin tem që në muzikë jam ma i avancun se sa në futbol. Mirë. Rezart, po? Kush, pse janë i se më marrë me muzikë? Kush të tha i pari se duhesh me më marrë me muzikë edhe ti? Po, tash po foli për punën e qiftelijës, unë e më herët e shish në babin edhe vllavin, Arbnorin, të më shu qiftelijës, babin të mësu Norin, që shmi mëshu edhe këshune, unë gjithë e mishë në qiftelijën gjak, edhe unë e dojshë të me mësue. Zdi që shë ardhë puna, po di që shë mësova vetë qiftelijën, kërkus më kam mësue. Po, do me thonë të e po, babin edhe Arbnorin, më s'ka ardhë i natin, do s'ka ke thonë këta, po din edhe une, po du me mësu. Ja, hisu, ka ardhë i natin. Jo. Hiq. Po qysh, pse ja nise, pra, pse? Më ka pëlqyë shumë, pra, është një instrument tradicionale edhe më ka pëlqyë. A, do me thonë në përhet pare ke fillu me qiftelin? Po. Dhe pase mirë po shkon, a është fështirë me i ra qiftelis? Në fillim është gjithë fështirë, po mund të shliru gishta, gjithë shkon ma letë, e ta në veç kur nënë, a sa është zorë, e sa është ma zorë ta në mas do vite. Me ditë që mi ra qiftelia sa është ma zorë. Qka është ma zorë? Qiftelis me i ra? Ku është ma e fështirë? Për shembull, a është violinës ma fështirë me i ra, apo qiftelijës? Dhe pse është, ku e shefti ma fështirë me i ra qiftelijës? Spo di shka me thonë qiftelijës. Spo di shka me thonën. Arbnar, po, sa është ma fështirë me i ra qiftelijës dhe sa është fështirë? Po, me krasu e violinën me qiftelijën, të dytë janë instrumenta që do të mi përdorë të dytë durët. Këtu është me rëndësi koordinimi mes kënve dy durëve. Personalisht menoj që në violin është pak ma zorë se sa në qifteli, se në violin jemi një pozit ma të fështirë ty i shue instrumentit se sa me qifteli. Unë e ma shumë këm pas probleme në fillim edhe me violin kër këm shkua në mësim me mësua se sa me qifteli. Me qifteli fatë njërësisht mi ka shiru e gishtat babi edhe hapat e parë mi ka të regua, edhe me hapat vogla, vishë shkoqin t'ju shkiru. Keni rezultatet, shumë. Unë tash nuk po du, naturisht se duhet me i përmend të gjitha, po unë po i shtroj do pytje kështu pak të përgjithsume, për mës me hynë detaje. Dhe me thonën, aj që ju ka, themi kështu ju ka shty, të mereni me muzikë, është babi. Sepse është marrë në i përpara me muzikë dhe të na është tradita që, sidomos instrumentet qiftelia e këto, dhe më thonë, janë trashigu brez pas brezi. Po, të na nuk ka qenë idea e prinderve tonë me mësue na në instrument. Kretë ka orë prej vetë vetës tonë. Edhe mu, babi im shonë qiftelies, po nuk im shonë atë nivelin e profesionista. Edhe në banese kemi pas në një qiftelie dhe unë vike interesant ka imë shojke babi ka pak. Dhe kumë pyta ka mundësi me mësu edhe une. Sigurisht që ka thonë po se është një gja e mirë me ditë mirë a qiftelie sa dhe me tregue një pjesë të kulturës tonë. Dhe pastaj keni vazhduen edhe kështu në atë aspektin profesional në shkollë të mereni me... Me muzikë, dhe me thonë me muzikë, mirë po qiftelin nuk e keni lonë në nana, është gjithmonë qiftelin e keni pasën
A bëjmë një pauzë të shkurtër pas kësaj besede që e bënëm, ta ndëgjojmë një pikë muzikore të cilën do të na ekzekutojnë Arbnori dhe Rezarti, dhe i kthehemi pastaj bisedës me ta, edhe për më tepër edhe për futbollin, edhe për disa gjëra të tjera. Ta ndëgjojmë pra. Thank you.
Pas kësaj pike të bukur muzikore që na dhuruan Arbnori dhe Rezarti, i kthehemi bisedës. Jemi gjithë një te muzika, ende si kemi harxhu gjitha pikat ose gjitha ato që duam t'i dim prej tyne. Që kanë fillim Arbnor se i bini, dhe me thonë, luani, apo si thuhet, në gjuhën Shqipe thënë luani me shumë instrumente. Na tregon pak radhën, si e ke mësu njëherë qiftelin, pastaj violinën, pse, pse i mësove? Me qiftelia kemi njësë mas pari, dhe pastaj ka organizu e shkolla kësi dit informative për instrumente dhe mësimi të shkollës me instrumente. Dhe e që ishin në gjemanishe tak dhe rofën në tyrë. Kjo i bjenë si... Dita e dy dirve tapura. Po. Ashtu ashtë qip. E aty në kanë prezentue shumë loje të instrumenteve dhe mu më kara me këqyrë violinën, kontrabasin, violinqelën ose edhe qelën. Mu më ka të rejkë ma shumë violina, se o kanë, diqish, ma vogrë dhe mu ka dokë ma letë me ra. Dhe pse shkon me qifteli? Po. Sigurisht ke ndëgju për para muzikë, qifteli e dhe violinë? Po, kombinime, po. Sigurisht që po. Dhe pastaj, ku më tregu babit, prindëve të mi, ku më tregu e që me pëlqejti ma shumë violina, pre krejtë që t'ynve instrumenteve që e ku më panë qatë ditë, dhe ja ku më fillu e mësimit shkollës për violinë. Dhe pëthon, tash po flasën veç mësim me nota, dhe pëthon, jo ma kështu amator, po profesionist. Po, për në fillim... Po mendoj, mësimi ka qenë në aspekt profesional. Po. Dhe pastaj... Ma shumë, unë vikë e interesant edhe një instrument tret me mësu dhe e kumë pas dëshiren që me mësu edhe pianon, me mujtë mi mëshu e pianon në nivelin e profesionale. Dhe kështu që u lajmruva edhe për mësimin e pianos. Pas edhe me piano lunë mirë. Po, që... Me 7 vjetë ja kom njësë pianos, mi mshuë, kjo i bjenë që gati 7 dhe në 8 vjetë, ashtë që jam të shkuar në mësim të pianos. Do të vazhdojmë. Rezart, cilëve instrumenta ju bjenë ti? Dhe cilit pëlqenë ma shumë? Krejtë më pëlqenë ma shumë. Krejtë pëlqenë mirë? Po, krejtë. Po? Cilëve instrumenta ju bjenë ti? A i bjenë të njëjtave që i bjenë edhe Arbnori, apo... Po, këtë që pi bjen pianot, unë përveç pianot, sintit i mëshoj, këtë më thonë, unë violinë, sintit edhe qiftelijes i mëshoj. Violinë, sintit edhe qiftelijes. Po, për piano, a është e njëjtë, nuk është e njëjtë si sinti, apo jo, e njëjtë të gati? Po, e njëjtë është, është e veç ka është ki i modernizun, shka i ka ritmat edhe funksionet tjera. Po, mirë po, aje... Mënyra e tramit, dhe me thonë është e njëjtë, tastatura, apo si tastiera, si që unë ato jënë të njëjta, ose pak dalojnë nga pianoja. Po, sinti ka këta tastaturat ma të leta, pak, se sa në piano. Me piano të vinë ma shumë forcë në gisha, se sa në keyboard, sinti. Po, në sinti. Natyrisht po flasë ma shumë me Arbnorin se... Ma i vjetër edhe po dinë ma shumë se ti Rezart. Po? Po. Po. Aha. Në rejpo, po bëj hajgare për faqë. Gjithë këto punë, kjo dënë punë, dhe më thënë shkolla, shtëpia, pastaj mësimi, muzika, këto. Ku po e gjenë gjithë këtë kohë, ku... Pastaj plus edhe futboli për cilin të të flasim edhe ma vonë. Po, fatë mirësisht, i kena na prindi që na mbështetin e gjdo aspekt të jetës tonë. Kështu që po kena mbështetje non-stop dhe po na metë edhe ka njerë kohë të lirë, me pushu e na dy, dhe neve nuk na bjenë si stres, nuk i shojmë këta gjithë këto aktivitete, po i shojmë ma shumë në anën si relax, relaksim. Po, si pushim. Dhe i në
jena krenar për qëto sena që i bojna, dhe nuk i shojmë si një farë mënyrë... Ngarkies. Po, ngarkies. Po shembul rëzarti, në vend se tash vjen prej shkollës edhe me ushtrije, me lujtë, lojnat ndryshme, si janë ato, si i thojnë ato, PS, qka di une, ti e merë, për shembul, një instrument edhe hëndona, po nuk djenë mërzi, nuk lodhësh? Po, kur di për shkollës, unë kur nuk lodhëna, se është gjithë shaj e mirë që ke mësu diqka të reje. Gjdo di që shkojnë në shkollë, ke mësu diqka të reje. Kur di për shkollës, unë shumë se edhe i kam për shembul dhe tyrat, ja kam mësu e për një provim, ose mësoj i ushtroj cintit, ose diolines, ose me qifteli shka do mos ushtroj, veç mos me qua kohën dom, se unë e shfrytoj kohën të me që e kam. Asë do t'ishte ma mirë me dalë me lujt me shumë, me thuj në i gjamë në ikon, me bon diqka. Po me shoku në shpesh dali, po njëherë në dvinë që të sene që i kam për të ardhën, ta në shkojmë me shokë, shka mos, shka bëjmë e familje, shka mos. Shokë ta dvesi në i herë, a thujnë, në zarë, pëse brez po delë, dil lujna futbol, ose dil vrapojna, ose diqka. Shokët e klasës. Po, shokët e klasës, unë gjithë në shkolli zateti, e kështu në jashtë kohës, unë nuk zatet në fort me ata, po, e kam një shok ngusht, me ata gjithë zatetna, po aje kupton që i ka muzikën, sportin, edhe me din orara që... A e din shok të të krejtë se ti je i popularizum, ki njofi njerëzit, i bjen instrumente, po. Velun, futbol, po. E din gjithë. Po. A ju vjen i natë, a thu? Po të ashtë i spekalzojnë që për vjen i natë, po të ashtë di shka pokalzojnë tanë, a kur së më shojnë. Nuk përthojnë se për vjen i natë, jo. Ja. E, Arbënër, si është në shkollë me ty? Është interesant, shembul, une në moshën tonde, ose të rezartit, jam su me ira mandolinës. Ah. E din shë është mandolina. Dhe me thonë me nota, me ira, dhe për në atë kohë ka qenë diçka jo e madhe, s'ka mund gjithë të si. Si është ashtë ajo raportin shkollë, atë shofin pak si ndryshe, apo jo, normal si... Po, tu në shkollë i kam disa lojve të grupave të shokve, i kam ato që janë ma multikulturel, me disa nacionalitetve tjera, po. Dhe i kam shokët e mi që janë shqiptarë. Vendas, ose zvistranë, ose shqiptarë. Po, dhe në gjdo grupë, unë pysin shumë sene për që ta hobi që i kam mua, dhe unë shojnë me një sy tjetër. Dhe ka njerë thujnë edhe që si rezarti, që s'po ka kohë për medal me shokë. Unë thujnë, lebe që atë sene dil me një, dhe këna që ma shumë. Ama unë kuptojnë dhe unë pështesin edhe shokët për këto hobit e mija dhe janë... Mi kuptojnë, po, me thonën e pranojnë që po. E kom zjedhë këtë me bon edhe nuk ka diçka tjetër. A ka shumë shokë, dhe me thonë, a ke shumë aty në shkollë shokë që cilët e bëjnë të njëtën, e kam të njëtën hobi si ti që je. Dhe po më ndereson kështu prej shqiptarve, apo aty që janë aktiv kështu? Prej shqiptarve, rral, ma shumë mirën shok të mi me anën e sportit, se kam nëjë shok që bon edhe sport edhe muzikë, për shqiptarët po folit tashtë. Kështu që jam i vetëmi në qatë grupa, ma muj me komuniku me ato në gjdo tem, ja për sport ose për muzikë. Ne këtu në Odë nuk po ju pyshë se a e dini qka është Oda, po me ndëgju, ke ndëgju, sigurisht ke ndëgju. Dhe me thonë është një vend ku rrinë burrat, kështu si jemi ne. Mirë po në Odë, përveç se kanë ndëjt burrat, aty edhe
kanë vendos shumë gjana, kanë pajtu njerëz, jenë organizu me luftu, jenë organizu për shumë esendet mira. Dhe kanë pas edhe një që e kanë quajtë mesele, kanë tregu mesele. Shqip i thojnë anekdota, edhe gjermanisht i thojnë anekdota. Dhe me thojnë gjana për me kesh njerëzit. E unë e këtu në këtë odën tonë, këtu improvizionume, se kjo nuk është odë, e kom bo një rubrikë cilën e kom quajtën meselet e odës. E do t'ja vlezoj një mesele dhe qeshemi pak. Uvo. Okay. Pra, miqë të mi, të ndëgjoj meselen e odës. Ishkon një listë i mbjellur në një vend aty afër dhe kishte një pleh, një grumbull të madhë të plehut afër. Në pleh qëllon një farë e pocërkës dhe bin ajo farë, rritet pocërka aq e madhe, sa që del mbi lisin. Dhe kur del mbi lisin, po i thot lisit, e more lis, që 200 vjet i ke bo, e une për 2 javë u rrita dhe u bona maj madhë se ti. Lisi nuk bon zon, nuk shkoj shumë, u ftof koha, dhe ra një bryme ftoft, dhe mbrenda natës, në mëngjes, ranja ose loza ose pocërka u tha, u vëshk dhe ra në tokë. E pa lisi dhe i tha, eh mu sa vjet, e sa bryma, e sa fryma, e sa shira e bora më kanë rah, e s'kan mujt me më rëzu, e mjera ti moj pocërkë, që sa e fort jeti. Artënor për juve është pak e fështirë me e kuptu, po cërka e din shka është. Oh. Dhe me thonë një loj bime që rritet, thuhet parazit, se ajo nuk mundet më rrit vetë, po në gjitet në përpem. Dhe ajo dhe me thonë është rritë dhe i ka dalë lisit mbi, o rritë ma madhe dhe ka kesh. Oh. Kjo dhe me thonë se ka disa njerëz cilë të themi shikurunë që s'din muzikë. Oh. Mirë po, ju kom zonë, ju e dikon ngushtë dhe livdona, ta she une maj malë se ju e une po di, po kur vjen momenti me dalë në binë para publikut, une jo zguzoj se nuk di. Këtë kuptim e ka këtë kjo mesele që e tregova une. Dhe, masi jemi të meselja, do të bëjmë edhe këtu një pauzë shkurëtër, do të ndëgjojmë edhe një interpretim të Arbnorit dhe Rezartit. Ata do të zgjedhin vetë kombinimin edhe të instrumenteve, po edhe pikën muzikore të cilën do të na ekzekutoj. Thehemi pastaj prap bisedës edhe për pak. Të ndëgjojmë. Thank you.
moj toke, e mret një silire, pa te moj sa deshte, force krenarie. As kuj sire qafe, as gënce pushove, pa që dhe dashnije ne kushim mole. Dardane vjetër, moj Kosovare, Shqiptare këtë qenë, Shqiptare do t'jeshe. Dimere dhe vere, o moj sa tjetë tjeta, keme o përshëndetur, o vetu në gjatë tjeta. Dimere dhe vere, o moj sa tjetë tjeta, keme o përshëndetur, o vetu në gjatë tjeta. Nga Karpatet, biti kanë më shue, gjakun me ta pije, shpirtin me të blue. Por kur suli kështove, me zemër të theren, aske nuk e pate, lotin me ta tere. Dardane vjetër, moj Kosovare, Shqiptare këqen, Shqiptare do t'jeshe. Dimere dhe vere, o moj sa tjetë tjeta, keme o përshëndetur, o me tu gjatë tjeta. Dimere dhe vere, o moj sa tjetë tjeta, keme o përshëndetur, o me tu gjatë tjeta. Moj Kosovë Dardane, me demnin si drit, pushka qlirin tarve, ta soli lirim. Sa here qon kryen, asmi i shqiptarit, prap do t'kërset pushka e ademja sharit. Dardane vjetër, moj Kosovare, Shqiptare këqen, Shqiptare do t'jeshen. Dimere dhe vere, o moj sa tjetë tjeta, keme o përshëndetur, o me tu në gjatë tjeta. Dimere dhe vere, o moj sa tjetë tjeta, keme o përshëndetur, o me tu në gjatë tjeta, o me tu në gjatë tjeta. Pas kësaj pikët bukur muzikore, me që të me i kthehemi odës, i kthehemi misafirëve tanë, do të vazhdojmë me ta edhe për pak rrëth temës së parë, ose pjesës së parë të temës të cilën e kemi zgjedhë sonte ta bisedojmë me misafirët, dhe me thënë muzikës, ose talentit të tyre që e kanë për muzikën. Arbënër, unë e këtu i kam disa dhana që i nëzora nga interneti për ju, sot ju jeni aktiv, jo vetëm si arbënore dhe rezart, po merë një pjesë ose keni marë pjesë edhe në përshumë shoqata kultura artistike e tjera. Kam këtu edhe disa personat cilët ju kanë mësu, si Murat Avdiu e të tjerë. Na trego pak si ka qenë në shpi si arbënore, po kur ki fillu me punu me tjerë, me shok tjerë, në shëqata? Po,
së pari na ina kanë në shoqatën Jehona të kantonit Sangallës. Aty u kanë mësuesi i parë Murat Avdiu. Ai na ka treguar neve e kena pasi një farë grupi të vogël të instrumenteve, aty se cilë e ka pasi një qifteli. Aty ne i kumësune hapat e para me një grup. Pa. Dhe aty e nishna vetin matë sigur se kishna një shokin nga të mje, dhe me bo unë e gabim, kjo e kishke në dorë. Muzikën në mu i kema i vazhdu, po, nuk. Po. Dhe... Dhe thonë që të kanë dimu shumë. Po. Përveç asaj që e ke mësu në shpe, po. Kjo kur e ke, po. Aty, dhe me thonë të kam mësu shumë, jemi të qiftelia të folë. Po. Dhe mas një viti kena shkuhe të shoqata të ansambli Drita që gjindet në Kreuzlingen. Aty ka qenë mësues jon instrumental Paul Berisha. Ai na ka dhënë neve hapat më të mëdha në drejtimin të profesionizmit. Edhe aty jemi kanë me një grup muzikor dhe shumë në shumë koncerte kena dalë së bashku. Kena kënuë na unë edhe Rezarti kena kënuë këngë, kena pas melodia që i kena mshu bashkë në pa, me grup. Pa. Dhe në atë ensemble e kena pas edhe koncertin e parë bashkë që kena dalë, në dy me kënua ose mi mshu e qifte dijes. Mm-hmm. Rezarti ka pas në atë ko 4 vjetë, unë i kum pas 8 vjetë, aty e kena pas kënua e kangën pse Kosovë, dhe në këtë ensemble i kena kalu e kena kalu një periudhë të kohës shumë të mirë, se jena afërsue grupit muzikor dhe e kemi mësue, kemi marë provoj ma shumë. Oh. Dhe masanej, kemi shkuen në shoqatën kulturore artistike Dardania në Winterthur. Oh. Po, aty në ka qenë kryetar, Shefqet Sakoli, po i grupit muzikor ka qenë Rushdi Hajrizi. Në atë shoqat, jemi njoftu e na me muzikanta profesionale. Po, profesionist. Po, profesionist. Aty ka qenë një grup i vogël, po se cili muzikant u kanë në atë nivelin e profesionistit. Edhe aty kena marë shumë provoj, se aty ne e kena rrit nivelin ton ma shumë, dhe kena fillu me mshu e qifteli e zvet, edhe me kënue me qifteli. Ta pysh Rezartin, atë kujtohet, paset 4 vjeti kje pas, kur kje dalë për herë të parë në binë. Po. Tuhet në binë, me kënduë. Po. A je frigue? Po, jam frigue, po mos më bëjna i gapim, mos më harroj diçka, edhe para shumë njerëzë, herën e parë, se cili si frigohet është. Po. Do me thoni, kje thonë vetit, po edhe me gabu nuk është punë e madhë, nuk bëhet diçka e madhe. Njerëzit gabojnë. Po. Që edhe unë t'u lezu këtu po gabojnë që 100 herë, po është normal, ajo gabon njerë. Po. Po. Me rëndësi është mësë me përsëri dy herë njëjtin gabim. Po. Ajo është me rëndësi. Do me thonë, përveç instrumenteve që thamë, është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesa që jeni marë me, ose keni marë pjesë në përshoqëri kulturo-artistike, sepse si shtë ati aty, keni mësu bëshëshnu edhe me qirë. Po. Ka pas edhe aty ka, sigurisht moshës tonde që jenë konë, jenë njoftu me qirë. Po, sigurisht. Kemi shku edhe në valzimin të shoqatës, edhe aty jemi njoftu me shumë fëmi të moshës tonë, edhe u kanë atmosferë në ryshe, kena pas ma shumë motivim për me valzu, edhe për me këndu, mi të regua që dim na edhe dishka tjetër. Ka qenë... Ti si e këmbi vetën, Arbënor, ku ke dalë për herë të partë, kujtohet, sigurisht... Po... është një emocion, është një... Dështë ati, tash në gjuhën Shqipe, na përdim që i përfoli mirë, po... është pak fështirë, është pak... Po, jam kanë plot adrenalin.
Si ka thonë Rezorti, shumë njerëz janë, kanë publiku i madh, kanë shumë dhe jam frikuar që harroj tekstin ose nuk jam melodi ose tonalitetin nuk jam mirë. Dhe kështu jam mënuar me najtë sa më i koncentruar. Kanë ndodhur me harru tekstin një herë, një herë, një këngë. Po, s'di sa herë, ama e bojsh nga qashume për mos më marrë vesh shumë në publik edhe ka kalu edhe s'marrë. Nuk është marrë vesh. Po, nuk është marrë vesh. Shikër me i thonën Rezartit, edhe Arnorit për Rezartit me i thonë, ajde na këndo një këngë, një strofë, një këngës, kështu, pa instrumente, vetëm kështu, për hatër të agjit në gjatë. A e kështë këndu? Po. Një këngë, cilën të adoni, qoftë populore, qoftë rock and roll, qoftë, që pa themin kjo shtili i majri, repash, cilën do vetëm një këngë, kështu me zonin për du me ndëgjue. Si femi shumë doja të mësoj histori, bani kureshtar një emeriri. Babel tim të dashtun e pyta një her, thoj neve muhajer, baba me shikjoj, e qoj një ofsham, lote duke rjel, sy të tia pash. O, jem shqiptar, me shpirtin e vran, shka nga troje tona, ne na ka përzan. Bravo, bravo, ju lumë. Në përrodha thojnë, ju knoftë zemra. Po. E, shumë, shumë bukur. Andi. Dhe me thonë, kjo është edhe ajo pjesa tjetër që nuk e folëm dhe një tash, ju vëgjo vetëm që i bini instrumenteve, po edhe këndoni. Noj, po. Ku, si i zgjell një kangët, apo babi ju ndimon, apo keni mësu në shëshri i kangët? Po, na ngojmë muzikë shqip. Më në tërë hek njeve dyve një kangët, na e pysim babin, mujna me mësu e këtë kangët. O, qka do me thonë, për qka po, të ndohet gjitha? Po. Po. Dhe pas taj, e shkruun babi tekstin për njeve, e mësojmë tekstin mirë dhe ta na munomi me hien vjen melodike të kangës. Dhe më në fund i kombinojmë tekstin edhe melodien edhe e ushtrojmë sa ma shumë desa kur ta dina kangën mirë. Ama po, për zgjedhën e kangëve, muna me dhënë na ide ose prindrit edhe njeve na propozojnë na i kangë. Ose mësus, për shembol, ose jo. Po, po, për në shkollën muzike, mësus njeve na japin melodijet ose kangët ose valet. Ishim edhe te, edhe pak se duket i metëm borgj një, dhe me thënë, mas shëshërisë në Vinterthur, më duket se lexova dikun që keni qenë edhe me një shëshëri tjetër. Po, momentalisht, jena në shoqënin kulturore artistike Rilindja. Edhe sot aty po, jeni atë? Po, sot. Mas Dardanijes kemi shkuar në atri shoqëni. Pa. Edhe hala jena antarë të asaj shoqatës. Aty është kryetari Gzim Kosumaj dhe kryetari i muzikës Rushdi Hajerizi. Dhe aty jemi me një grup muzikantave dhe dalim së bashku në koncerte dhe këndojmë këngë së bashku dhe bojmë melodia. A ke shok tut në të moshës tonë dhe sa ti të vëgjëllë kështu aty? Apo jo? Rilindja? Në Rilindja dhe në gjitha këto shështita ke pas, apo ndoshta ke qenë maj vuglin, ndoshta ti? Po, në qoqni e kulturore në artistike të drita, ka pat më shumë fëmit moshën teme, po janë ka pak më të vjetër, dhe ta shi, e kum një vitin më shqia se ata janë ka në moshën teme, edhe lu ishim gjës, e në Dardani janë pak, janë kanë, unë janë kanë pak ma i vjetër, edhe ta pak ma i vjetër, njëjtu kanë si në të drita, të rejlinja, ta shti,
Veç po janë në moshën vllavit tëm. Arbnore. Po, tash moshën tëm s'po kohë më fort. Po. Tash mos deshte me thonë. Ja, ja, ja. Na, mirë. Mirë. Mas gjithë kësaj bisede, nuk bën pa e pytë edhe Arbnorin, edhe Rezartin. Tash zakonisht, unë e kam një nip i cili donë t'luj futbol. Dhe ai, si të përmendet futbol, aja bën mesin. Po? E ka idol, thuvot. Po? Ti në kanga, kino i far idoli, kën dhe do, qoftë muzikës shqipe, po qoftë edhe rrymave tjera të muzikës. A ki dhe një kangtar për qefi kështu? Esh mos t'u Arbnorin. Po, tash për futbol e kam idolin Hazardi që lunë në Chelsea. A? E për muzik tash ti... Ka shumë që unë pëlqenë, po. Cili për shembol, muzikën që ti e bënë, themi populore ose folklorike, cili kantar ty të pëlqenë ma shumë ashtu? Ose si cili kështë dashtë me u bënë? Për violin, kështë pa që e po basi Shkelzin Doli, se ai unë pëlqenë... Si kush? Shkelzin Doli. Shkelzin Doli. A, Shkelzin Doli. Po. A, po. Ajo më pëlqenë njërën që imë shonë violinës, edhe po më pëlqenë për të qiftelia dhe këta tashti si njoj shumë, po... Ka shumë? Po. Ka shumë tashti? Shumë tashti. Arbnor tja, a ke diken që kështë thonën, jo kështë pas që të mu bënë si ajë, se do të bënë është sigurisht edhe maj mirë, po një fari doli, sigur sport një mesi, a ke në idolë kështë në muzikë? Muzikë? Qoftë Në muzikë mu më pëlqenë drejt me tonë Meda. Meda? Po. Po. Se, mu më doke që në gjdo lojt muzikës qipës mund me kënue. Ja folklorike ose popullor ose najtalava ose dishka. Më pëlqenë shumë stili që shkënon edhe si kongëtar edhe si njeri më pëlqenë. Si njeri. Po. Po, stili, e përmende Talavan, a i më qoni ju, ose a bëni muzikë Talavan? Po, momentalisht që në aty u përgadit, për do darës, ma që i kemi në verë, dhe aty në përgadisim ma shumë për kongët të sofre. Ritmike, i thonë, të me thonë për vave, për... Për ritmike nuk jena hala në atë farë si tripin, po thamë njerë. Nuk jena hia hala në ata zhanërat muzikës, amë në të ardhmen me siguri që do t'i provojmë edhe ato. Jo, do me thonë mu më interesoj ajo se mazi... e donë atë shumë qiftelijën, thash më s'po thuë e kom një idolë, kom dëgju për dikën dhe dikën që i bjenë shumë qiftelijë, se për shembol Fatmir Makolli është në Kosovin dijëm, po ajo është vetëm një, po ka qindra e qindra tjerë. A kështë pa fundi që përdu me të pyetë, ku me ndonë se mund të arresh mas nalti me vetëm me qiftelijë një herë ta sqerojmë. Po, zdim që ishme thonë, amë drejt me thonë, ishna pas qef me qitë kangë, edhe me qifte li, edhe mi prezentua ato vetë në për lokale, ose ku do mërë, ka do... Po, kështu në shkollë, se ndoshtë edhe unë e pyt që të për i bëj pak të komplikume, në shkolla, kështë pas qef për shembul në orkestrën e shkollës, me marë para shokve, para mësusit, aty me thonë, une po du me juve me bo një loj muzike, ose një pik muzikore, ku jeni ju si orkestrë, edhe une me qifteli. Atë ka shku me ndja kështu në i herë? Po, si jo, amë së në kina mujtë ala me realizu atë par plan. Sëpse tash para disa ditve ka qenë në... Shikus të dinë sigurisht në Gjermani është një hava bekteshi i bjen mirë qifteliz. Ajo kam rejtë që me
simfonin e Hamburgut, po. Me i ra, dhe me thonë, me marë pjesë me qifteli. E kështu me ndova dhe une... Po, sigurisht që jina... Interesume dhe do të mundoni. Po. Shka kom edhe tjetër me pyton, gjuhët, ma zë jemi veç në fillim, thashtë se i fletë 4 gjuhë. Si arrite me imësu këto 4 gjuhë? Në shkollë, apo interesimi veçant, apo... Jo, ma shumë ti prej shkollës. Prej shkollës. Po. I fletë mirë, a? Do me thonë, mirë sa më kuptuhe. Po, po, mu i më marrë vesh, për shemëll, me një person që fletë frangjisht. Po. Po. Shumë mirë. Rezartë ti sa gjuhë i fletë? Katra. Po. Sigurisht? Po. Po me po me të vetën e tashën, 4 gjuhë, di shka tyje. Shka thote? Përgjitin që po, që përgjitin që po asë më shtje. Po besoj, sigurisht se po të besoj, po veç po du pak me bo ma interesant. A e bojmë edhe një pikë muzikore? Sigurisht. Dhe unë mendoj se për muzikën, a kom harru diçka, apo kem e shtu diçka, që më kujtu tash rastësisht ajo puna e komponimeve. A mendojmë se nesër do të merresh edhe me kompozimet. Po. Do të thënë, do të shkrysh një kong, po. Edhe do t'ja bësh muzikën, aranjmanin e ato që shumë. Po, sigurisht. A ke edhe kështu i planen, po, në tavlen? Po, e kam si cak, me pas edhe një studio vetë, po, ku boj kong edhe me qiftelia dhe me krejt instrumentat që i di mira unë. Po. Kështu në për studio, a keni boj gjirime dikondë, përveç të thamë manifestimeve, përveç kështu, në studio, a keni bo në jenë qizim dhe a keni në plan në jenë qizim një CD ose një si po i quin këta sot një album, një album o po diçka kështu. Po, na me studio kena ponue. Parën tri vite i kena qitë tri CD-a me gjitha ato kongat dhe melodia që i dina na. Me klipa i kena boa dhe pa klipa. Krejti kena incizua në shpijen tonë atje në Kosovë, dhe i kena boa do CD-a, si thash, pa klipa dhe me klipa. Ato pa klipa në radio. Në radio, se në ka, ku dush, mu ishmi shtia dhe mingua. Ato me klip në televizor, ose ku do që... ta qetë, na i video, se di shka, mund është me përdorë. Dhe ato incizimet që edhe në YouTube mund është mi pa. Unë e di ju kom pa dy herë ju kom pa dy manifestime, dhe e që më parë dhe interesant është një, nuk tia e ke bon ti, apo bashkëpunim me dikënd, ajo melodia ose si quët e Titanikut. Me qifteli edhe violin, duket apo vetëm me qifteli? Vetëm me qifteli. Qysh, kusht të tha me e bon, ose si e bon e, ose... Po, aty në ka qenë një festë organizune prej shkollës muzike këtu në Zvicër, për temën e Krishtlindjeve. Po. Dhe në ka pytë mësusja Rezartit, këta Rezartin e ka vetë, qofë se kishë mujtë una dhe Rezarti me prezentu e dishka me qifteli. Dhe sigurisht e i kena thonë po, dhe tana në shpi e kena menu e shka kishë mujtë mimshue, që e njojnë edhe shikues Zvicran, po. Dhe Titanikur, në ka orë mas pari një ide, se është se kanë... E kanë njofë gjithë, e kanë njofë në gjithë filmin, po. Dhe tana i kena mshuën në kishën. Ka dojnë mirë. Po, ka dojnë mirë. Kanë qenë knashën edhe ata e kanë kuptuën. Po, besoj që po. Dhe me thonë, sigurisht kanë mendu këta me dy tjela me bo gjithë këtë melodit mira, është e mundur. Janë konë, të habitën janë konë. Po, të habitën në fond, dhe me thonë, qeshka dhe të tëtë kur ke talentë dhe kur ke vullnet. Po. E tash po këthehem të ajo pika, të ndëgjojmë edhe një pikë muzikore me që të me.
dhe i kthehemi pastaj prap bisedës edhe për temën tjetër që është sporti. Besojmë se dhe aty do të kemi mjaft çka të flasim. Ta ndëgjojmë pra edhe një pikë muzikore. Me kom tuj mos bomi
fale, do t'i vez me vaj shqiptare, do t'a vaj një dorëse nave. Shqiptare, do t'mar shqiptare, tjetër kujda shnicë a fale, do t'i vez me vaj shqiptare, do t'a vaj një dorëse nave. Sëri në odën e mërgimit, tu në studion tonë, me mishafirët tonë, para se ta vazhdoj bisetën me ta, që ju them edhe një herë, ta falenderojmë të gjithë së bashku sponsorin tonë, firmën ASA GmbH, ASA Storen GmbH, e cila meret me montimin, riparimin dhe izolimin e roletave të dritareve tona, punë profesionale dhe një ekip profesional me seli në Basserdorf të Zürichut dhe pronar Agim Mustafën, pra ASA Storen GmbH. Mos harroni miqtë të Odës dhe ju shikues të televizionit Zürich Blue se edhe ju mund të bëheni sponsor i emisionit tonë me çka në ndihmoni ne, por sigurisht se edhe ndihmoni edhe punën dhe veprimtarinë tuaj që e kryni këtu në Zvicër apo ku do tjetër kund, sepse televizioni jonë, emisioni jonë shikohet në gjithë botën. Natyrisht në emailat tonë, në web faqen tonë dhe në Facebookun e Odës Mërgimit mund në shkruani dhe mund në ofroni shërbimet apo punët e juaja. Rezart dhe Arbnor, për ta mbyllë këtë temën e muzikës, sepse natyrisht nga mund të flasën sa të doni, sepse tash pak ma serios në moshën e ju me pas një bagaj kështu dhe më thënë është punë e madhe, nuk mund se cili ta ketë, dhe për atë jeni edhe këtu, se keni keni ba një punë shumë të madhe. A bashkëpunoni me diken, tash, po, merë ajo, shkonin pushime në Kosovë, si ju duket, a shifni atë të ri në moshën e ju që janë të interesum, kështu që ushtrojnë ose që bojnë të njëjtën muzikë? Po, ka. Moshatar? Po, ka moshatar. Si për shembull Edonis Gashin, a dha janë shti njëf. E njëf? Po. E njëf kështu personalisht? Po. Sepse unë e kom pa në televizion natyrisht dhe një zaj hatashëm, një... Po. Edhe një tjetër si e ka em një bashkë e kom pa me një kanë në kanë kënduhe. Nuk pëm kujtohet. S'pëm kujtohet edhe s'mon. Dhe me thonë ka edhe atje muzicient me cilët keni bashkëpunu nëjherë, keni shku nëjë
aheng ose në dasëm ose në studio keni këndu? Po, na kemi bashkëpunuar me Rapsodin Raman Pagarusha edhe me Bite Sevës, na kena bashkëpunuar. Ama gjithashtu edhe këtu, që e pikina në këtë shoqat, me Rushdia Jerizin edhe me grupin muzikantave, kemi shkuar në për ahenge, kemi bua muzikë për ato edhe. Ka shumë tri që janë të interesum, po mendoj për muzikë, jemi gjithmonë të muzika folklorike, ka tri që janë të interesum apo jo? Farë mendonë? Qoftë këtu në Zvicër, o qoftë edhe të ne atje? Pak. Jo, zdi shka të thamë drejtë, se cili pe ka atë farë interesin e vetë, ka do që kanë qef me mësue, qiftelien ose gjdo najlojt instrumentit, amo ka dhe ata që s'kanë qef. Kështu që zdia me thonë, a ka shumë, a ka... A ka shumë, po mendoj... Hajde të thejmi për shëqërin e fundit, Rilindja, po si e pa temnin. A ka shumë trit moshës tonde dhe të rezartit që i bin instrumenteve? Apo ka pak? Jo. Shumica valzojnë, ose... Po, shumica valzojnë, moshatarve, që këndojnë edhe që i bin instrumenteve, janë vicuna dhe rezartit. E po, për atë për dhe me thonë, nuk ka shumë të interesum për instrumentalista, ose që i bin instrumenteve. Rezart? Ti a ke këndu me dikën kështu përveshë me Arbri Norin? Po... Duet, ose diqka me dikën? Po, me... Amo një këngëtarët një uftën? Po, me Fatmir Makollin, kur shkojnë në Kosovë, shpeshë zatit me limshojnë pashë qiftelijes, si ka thënë... Fatmir Makollin ke këndua? Po. Këra qiftelis? Po. A ti dite ma mirë ajë? Po tarë zdi shka me thonë. Duhet me vetë ato, këna me thire dhe këna me thonë me avë nga tregu. Po. A? Po kështu, me muzikën tjetër, a ke nëjë idol, a ke nëjë, kështë thonë, duhet bëhem, si kjo i njoftë, ose a mendon vetë me vetë, ose a mendoni vetë me vetë, nga iherë me thonë, duhet bëhem i të famë shumë, njoftën, si kjo, apo jo? Për muzikën Shqipe? Pa, në qofë Shqipe, për ma shumë kjo pjesa tjetër e muzikës serioze, ose muzikës në shkollë. Po, për muzikën më popullore, e kam une si idol Medën. Pa. Po. Unë pëlqenë stili i këndimit, edhe si... Jo si këngëtar, po si njëri unë pëlqen. Si njëri? Po, shumë. A kjo pas mundësi me e taku në iherë, me bisedu me të? Jo, halë asë këmë pas. Kështë pas që? Po, shumë. Do të afirën në këtu një ditë dhe do të... Nëse vjenë, do të thire edhe unë ti. Qishë do në zote? Sigurisht kemë u bo ma shumë se Meda ti edhe ma i njoftën, ato jemi bindën, sepse edhe Meda, dhe përthonë kur ka fillu dikon me printe vetë, me knue, me babën, ka fillu me qiftelia, ka fillu kështu, po ma vone ka pasë ka talent për qeter shka dikon. A e mbyllin temën e muzikës, a ke diqka me shtu, diqka që unë ndoshta kom harru, diqka që do duhej me ditën rreth muzikës qiftelis, po rreth muzikës shkollë, ose rreth... Po me violin jemi antarë edhe të sinfonijës, të orkestrit, të fshatit tonë, ose në qatë regionin. Këtu ku jetone? Po, këtu në Zvica. Quhet Jugend Sinfoni Orkestër Rheintal, dhe aty marim... Po, e kam pa një video. Aty jemi rreth 20 violinistave dhe rreth 30-40 instrumentave si trompeta, klarineti dhe disa... Me frime. Po, me frime, po, me frimari. Është fështira ty për rezartin, është fështira ty mu... Po,
O, sa është vështirë, po edhe une, si i ri ku marrë dhe atje, që një një vjetë, a dy vjetë ku marrë, si normal më ka në orkesër tjera, një vjetë në cilë shpi, po thënë, të është ma, njëta. A është ma lehtë kur je vetë, si në tinë përpëra ose qiftelin, apo aty kur je në grupë? Po, i gjithë njëta është puna të sinti, une e kontrolloj shka do im shoj une, Pa. Të orkestrat është të me bërë një gabim, të është njët fort, është njët është. Ai dirigentja, bërë kështu me dorë. Po. Unë është muj me e kuptu, qka bënaj me atë dorë ashtu, qka dënë me thona i kërja bënë dorë ashtu kështu? Vala, unë është di, i veç ka njerë me të bërë kështu, unë ai do me thonë që... Ose nga hera i merë dy durë ti qëmë kështu, qka dënë me thona i me ato? Zdi valojsh... Nuk e din? Nësë se di. Që të regon Arbnorit? Që të regon Arbnorit? Po, a jemon me ato gjeste si ritmin. Ritmin? Tanë melodijës. Ashtu, po, se 10 vet, 50 vet, ka shumë, ka 200 orkestrat më dhaja, dhe tash mësë me bo me e këshyra ato, se cili... E hupesh. Hupet ritmi. Po. E a jem ban ritmin, dhe me thonë me atë... kompozitori dhe dirigent, po. Dirigent normal, dirigent, quhet, a quhet edhe gjermanisht ashtu? Po. Rezorti janë ma i rivi në atë grupin, se krejt janë moshatartë mi ose pak ma të vjetër. Po. Kështu që e këtina ma nëryshe, i doket se sa muhe. Ajë pra po këthejham aty se është interesant për muhe, a është... A ka dhe tjerë bashkom bastonë aty shqiptarë, a ka? Jo, në atë grupin i në viqë në dy. Dhe që dy. Po. Dhe nuk ka farë dishka dalimi, dishka me thonën, jo. Aty në viqë... Ju bëtë qefi, aty në ndinë mirë ata që jeni ju aty. Po. Aty në viqë që se cilë im shonë viqë ka një instrument, pjesa, ma... Ma e madhe atyve që im shojnë aty, që janë antarë. Viç ka një lojt instrumentit, im shojnë, na përshamëll ma shumë loje muina im shojnë. Pa, pa. Arbnër, erdhëm të ajo, mduke që i thamë gjitha për muzikë. Edhe njëherë po pjësa, ka diçka që kom harru, që duhet ta di dikush. Që une i kom dzirë do pytje kështu në përgjithsi, babi shami ka dhonë disa dhona, po nësi kom harru diçka me cekë. Për mua krejt janë thonën. Do me thonën, po e përfëndojmë kështu se jeni këtu në një, që shme thonë në një nivel të mirë, dhe nuk do të rini aty, po sigurisht do të vazhdojnë edhe me të tje, kanga, valzimi edhe instrumentet. Po mirë. Pasioni i dyti ju është futboli. Këtu ndoshta kemi pak ma pak me folën, por më kujtu tash për muzikë edhe pak. Keni marrë në për festivale dikon dhe pjesë këtu ose të na atje në vendindje? Po, edhe këtu edhe atje kemi marrë pjesë në festivale. Këtu në Cyri ka qenë një festival multikulturel. Ajo i bjenë që zdisa lojve të kulturës. Shumë kultura që jetojnë këtu në Zritër, prezentohen atje. Ajo u kanë si një farë festival garus. Aty e kemi zonë unë edhe rezorti venin e tretë. Me një kong, dhe kemi marrë si një trofej dvogel ose një medalje dvogel. Pa, pa. Nësa të na? Ati në Kosovë kemi marrë pjesë në festivale matë mëlaja ati në Suarik, në vendin tonë, Diafesti, është një festival i madhë, aty vinë do kongatartë njofëshëm, shamull në atë kohë ka qenë edhe
Tuna, ajo... Po, shkupit, po, përparja e njohë. Po, ajo ka qenë aty, edhe zdisa tje. Aty kemi marrë pjesë me qifteli, i në kanë veç shumë matri. Po. Kështu me ju thirë, misafirën, ju pytan, herë më duket, ju kanë thirë edhe atje misafirën e për televizionë, atje të na... Po, edhe aty kemi marrë pjesë në për televizionë. E tash më duke se mbyllëm emisionin, punën e muzikës. Po. Mirë po thamë, të dytë mereni dhe me futbol. Po. Po. Hajde nga tregon rezartë, se është maj mirë, sigurisht. Nga tregon rezartë, pse me futbol? Nuk e di. Nuk e di, asër. Konë thaj se do në parës në futbol, konë e ki... Që më përqenë arë? Po. Ai azart. Po. Siguraj do në më bu, a? Po, po. Ose ma i mirë? Gjallë është ma mirë, mu ba ma i mirë, po stili atina po më pëlqenë që shpo lunë. Edhe pozicione, edhe unë në pozicionin atina. Shumë i vogël, brajës. Që mu së më pëlqenë, heq? Po, da është... Po, dithu i ti marë plak. A është ma fështirë me muzikë mu marë, a me lujtë futbol? Azart. Po tash me futbol, tash me futbol e ki veç qatë topën që putush me quen në gole, me violin e ki një cok tjetë, e sesa me futbol. O di shka me thonë. Ma me qef shkon futbol me lujt apo bën muzik? Të dytë njëta. Tyja, njëta. Po. Njënën du të menda, pa tjetë e njënën menda. Ska, të dytë. Të dytë? Po. Arnor? Me futbol, si, thjesht, ajo kohë e lirë që të kam betë nga marja me muzik, a të plotsoj edhe me futbol, apo pin kohë e ke pas e ke talent për, sepse që mora veshti, jeve që një ligë të lartë në Austri, dikun. Na trego pak, që ke fillu të merresh me futbol dhe... Po, si instrumentet, edhe futboli unë ka të rejkë shumë. Shishna në për televizora, dollojna, ka i këqyrë ke babi, në për televizorë më vike interesant, edhe dojshna me mësë edhe une. E ta na me 5 vjetë, ja kumë fillua në ekipin FC Vitnau, të fshatit tonë, këtu në Zvicër, dhe aty deri në moshën 10 vjeqare kam qenë antarë, dhe kumë lujtë, masanej, jam transferue në ekipin e Seral Tah, që është antari Bundesligës Austriake. Dhe aty është niveli tjetër i ushtrimit edhe i lojes të futbolit. Aty ka nivel më të naltë. Dhe masi banoni aty afer në kufi. Po, afer me kufi është, po. Nuk e keni problem. Jo, as pak. Pra, po është interesant ajo, si thash, e vetë arre zartin pa e spedin. Cilat merë kohë ma shumë, ose cilën e bënë, thamë, më duke thamë fillim, kur pyta cilën do të kishelon, thamë do të kishelon futbolin. Po, kështu cilat merë kohë ma shumë, cilat donë ma shumë angazhim? Apo mund të themi muzika pak me kohë e sporti me fizikë, me kamë? Po, edhe ajo, ashtu ama është e balancune, thamë, une se edhe me muzikë, kemi zdisa prezentime, duhet mu angazhue për ato prezentime, ama edhe në anën tjetër edhe për futbol, duhet mu angazhue për loj, ose për me mërri rezultate shumë. Po ti cilin e ke futbolist, cilin e donë mas shumë, ose cilin klub, aj për Chelsea në koka, ose për Realin tash, se për shkon në Real, aj... Veç lojtari më bërë pëllqenë se për ekipi, hiqë. Pa. Mue, as lojtar, as ekip së më tërhekë fort. Ja, nuk ke pashtu, nuk ke thonë do të bëhem si kë. Po, ma herët, Iniesën e kom dorsën. A, Iniesën? Po, ata e kom dorsën. A shqaqien, ose gjakën, ose... Jo. Jo, fort. E mirë. Okej.
jemi afru të fundi gati e misionit. Mu, kështu diçka që, nëse Rezarti pak maj ri është, nuk asim, po, shkaj kishe thonë shokve tu, Rezart, gjitha ta që shetitën rrugve, gjitha ta që bojnë gjestit, veprat këqia, shkaj kishe thonë të, e janë i meroni me muzikë ose kështu, shkaj kishe porositën? Po tash mi thonë, meroni me muzikë, si kishë në thonë, që se cilë e ka zdjelje në vetë, po i kishë në thonë, këqyrë në rrugën tëne, mos i hindë luka punë e tjerve, mos nej me shokët këqit, që ta pëshin jetën, po këqyrë në rrugën tëne, edhe arritë një shka petës tëne. Dhe pse jo, edhe me muzikë, që është një forme ju largua atë në punëve të këqia. Dhe mund, edhe një 30 vjetë, unë do thirë ja petë këtu, po dhe pse jo, edhe do të bëhë është një muzikant, ose një muzicient profesionist, edhe për një plak në rrugë të këndë. Do të kujtohet se ke qenë studio dhe ke folë me atë, me aqën e gjatë. Arbënër, qka i kishe thonën moshatarve tu, sepse nuk janë gjithë si ju, nuk janë gjithë si ti, shumica për tënve humbin kohën atje. Unë i kishë në thonë, ne të bojnë që ata shka i donë zema, edhe mus të arrojnë kur tradicionin e vetë, edhe prej ardhjen. Se ka shumë për shokëve të mi që njo që nuk janë nuk e qesë, nuk e vullin me kulturën e vetë. Po, me kulturën Shqipë. Po, njerë doje vetin se sa me dashri kanë tjetër. Kështu që doje njerë kulturën tome për me dashë në kulturë tjetër ose. Harrova me ju pyten për veshjet kombëtare. A i veshni me qefë? A i bani me qef? Po, është pjesë e hobit tonë. E kulturës. Po, e kulturës, oke. Po, me të thonën, për shemë, Rezart, une e kam një djale dhe a i meret shumë me këto punë, të Shota. Po. Ensambli Shota, Shkolla Vazimit. Po. Dhe a i, kur ka luqë Shqipëria në Francë me një ekip futbol, a i prej Cyrihut është vesh me ato teshak, edhe kanë shku me kërë 4 vetë në tonë ditën në atinë Paris, edhe me, dhe me thonë, me veshje kontare, dikon 30-40 gradë ka qenë në zetë. A do të akëshe bon dhe tja, a këshe dalë me qefë në rrugë me ato tesha? Po, pse jo? Pse jo? Rezart? Jo, unë e kishë në dalë. Po, ha? Po. Bravo. Po, mien, prashunë, po e boj edhe një pyetje në fundë, edhe kohën a ka ofru, zakonisht i pës ata që janë ma pleq, po mazibabi nuk këtu nuk në ndinaj, une ju pës juva, më ju muzit regoni atine. A do të këshë pas qef me u këtu në Kosovë? Po, sigurisht. Po. Me elonë babin këtu dhe mu këtu ju. Aha, kështu në përësh. Jo. Me u këtu me jetu në Kosovë? Ja, e kishë në marrë me veti. Jo veç babin, po edhe nana. Aha. Dhe thënë, po du me thënën me ardhë puna dhe me thënën, po du me shku me jetu në Kosovë. A kishit shku? Po. Po. Sigurisht, po. Pse? Pse Rezart kishit shku atje? Kende ki atje që... Po, atje kam krejtë familjen, edhe me ata... Ke gjysh? Po, kam. Gjyshe? Po, kam. Dhe do të shkëshe ti të ata? Po. Bra. Rezart, do me thonë për... Pse do të kishe më këti? Pse do të këtheheshe atje? Po, atje e kemi preardhjen, edhe atje jemi mas shumë të të lidhen me kulturën tona, edhe me iniciativën tone dhe është si provoj tjetër me këqyrë si jetohet atje prej ardhës tonë
në krahasim me këtu në Mergi. A mendon se do ta kesh një të njëjtin ose parafërsisht një sukses edhe atje po të ishit njëjtin sukses si këtu apo jo ndoshta? Qoftë me instrumente, qoftë me futbol, qoftë me... Po, zdi shka thamë, se cilë e ka fatin pa, tjetër. Po, pa e provu pa, normal, nuk, pa, nuk po, e den. Normal. Nuk mirë, unë nuk di, e fash një herë një këshilë, një porosi për një përshëndetje për dikënd, një falenderim për dikënd, dhe të mbyllim këtë emision. A ki dikon që kështë pas dëshirë të përshëndetës, të... A falenderojsh që thush falender që qoftë na ke ndihmu, qoftë diçka. I falenderoj të gjithëve që na mbështetin neve dhe që na ngojnë muzikën tonë dhe që ndjejnë diçka prej muzikës tonë. Kjo është gjë shumë e madhe për neve. Rezart, kënë për përshëndetje? Krejt për familjes të jam. Krejt për familjes tonde? Po. E po pse vesh familjes tonde? Po edhe shok që o mërin gati. Shok, edhe gjyshin, thamatje gjyshin. Po të familje. O, që në gjithë ata, ha? Po. Edhe ata nëse të shikojnë, edhe ata të përshëndesin, sigurisht të ja. Unë ju falenderoj shumë që gjatë të kohë edhe ketë këtu në emisionin tem. Besoj se kemi kalu mirë. Sigurisht. Nuk ka qenë, kumë ditë, shka ndoshta, po kemi kalu mirë, ha? Po. Dhe ju presë dhe qera herë, pse jo? Nëse vazhdonim kështu me këtë punë, me këto rezultate, sigurisht se do t'jeni qoftë në këtë studio, po qoftë edhe në për studio tjera të televizioneve dhe në përbina e para publikut. Unë javë dëshiroj këtë me gjithë zemër dhe rezultati ju ka pru këtu. Vetëm vazhdoni, ha? Faleminderit edhe për juve që na keni thirën këtë emision dhe që në kemi dhanë shansën mu të reguena shumë. Falenderit. Miq të Odës, ishte kjo e tëra që kishim përgatit për sot. Shpresoj që ju këtë pëlqyë tema, shpresoj që ju këtë pëlqyë misafirët, shpresoj që ju këtë dhënë diçka nga ajo që këta dy multitalent ose talent të shumë fisht ju kanë sjellë këtu në Odë. Atyre ju dëshirojmë natyrisht sukseset të matutjeshme, ndërsa ju presim javën e arshme me një tem tjetër, shpresoj të në ndishtni, shpresoj që edhe ajo që pëlqej, gjithat të mirat gjerë në javën e arshme, miru pafshim, natën e mirë.